Arrestimet zoti Shabani që kanë bërë këta. Ju a thash më parë dhe përsëris. Ju lutem, më thoni vetëm një rast. Ku është arrestuar, ku është arrestuar personi, ministri përgjegjës dhe kanë ndaluar afera. Sot para 3 ditësh janë lëvruar nga Bashkia e Tiranës 600.000 euro, para një jave janë lëvruar nga Bashkia e Durrësit. Arrestimin e SPAK-u lëvrin në qeveria më. Për inceneratorët, të cilët supozohet që janë konfiskuar dhe është afer korruptive. Vjedhjen edhe lëvrimin e bën qeveria. Ato janë të gjitha i bën SPAK-u. Ato janë të gjitha arrestime, ato janë të gjitha arrestime që i bën vet Rama për të justifikuar, goditjet e padrejta ndaj opozitës të pabazuara në ligj. Nëse do të dishin që ju gjeni në qeveria ka shkelur ligjin në këtë nen apo në këtë pikë. Unë do të bie dakord me ju një për gjithçka ju thoni, por nuk e gjeni dot se nuk është shkelur kur ligji. Kur nuk është shkelur ligji. Më lërë të pyes Anduenën, me që jemi në fund. Jo, kam dy gjëra. Nëse i dhe një lajm të keq Klevisit, unuroj shumë që të mos jetë i vërtetë. Po se s'është ne lajm. Jo, jo. Është lajm i keq për ata, jo për mua. Dakord, pra ti e the që nuk intereson edhe nëse do. Unë që të bëj share informacionin që kam, është një informacion që unë e kam me burime të sigurta dhe është një listë mes tyre dhe se ta thash, nuk të bëra bëzë. Jo, jo, dhe kërde, Klevisi nuk e përjetoj keq me sa kuptoj unë. Po që ti keq e përjetoj në që ka alë. Ke thënë dhe diçka tjetër, Anduena, që ndonë si mund vi një listë nëngratash nga Britania, mund t'i revokohet nëngrata Sali Berishës nga Britania. Po edhe nuk është se quhet nëngrata, por është heqje vize. Një minuta ta kuptoj pak çfarë. Po heqje vize më qenë se mund të ndodhi kjo, Britania ka dalë nga Unioni. Ka pas veprime konkrete nga diplomatët britanik në lidhje me këtë gjë dhe brenda javës, brenda një jave pritet që të vinin edhe letrat konkrete në lidhje me këtë kërkesë. Lidhur me këtë kërkesë. Po, okay. Nëse do ndodhi apo jo, kjo nuk dihet. Po ka qenë sigurt që do të kërkohej që ndaj zot Berisha në Britaninë e Madhe ai mund të kishte mundësinë që të hynte dhe të dilte. Të hynte dhe të dilte.